E dyta, me laqet shkojnë me i vizitu ata që i kërkojnë gjenetin e Allahut Gjeleshanu. Parajsën e Allahut Gjeleshanu. I thot Allahu shpërndauni në përrut dhe këshikoni se çka po veprojnë populli im. Dhe shkojnë me laqet dhe e shohin një grumbull njerëz të cilët po e kërkonin gjenetin. Dhe kthehen tek Allahu Gjeleshanu dhe i thonë, o Allah, tha çka po bëjnë robrit e mi. O Allah, tha, ata po e kërkojnë gjenetin tënd. A e kanë pa, tha, gjenetin? Jo, Allah. Po si kur do të shihnin gjenetin, çka do të bëhet me ta? Pa si kur do të shihnin gjenetin, do të punonin ma shumë, do të kërkonin ma shumë, dhe do të falenderonin ma shumë. Shko, tha, jep ju mysh dhe atyne dhe thuj, se Allahu ja ka falë gjinohet juve dhe do t'ju shtynë gjenet. Pa Allah ka edhe prej ty në njoni që nuk ka ardhë me atë qëllim për me kërku gjenetin, për ka ardhë me qëllim tjetër. Pa edhe ai hynë në mesin e tyne.